Këtë shtunë në Telekino do të flasim për shkatësi për të shkruar një skenar të mirë. Protagoniste. Ju mund ta keni një ide të qartë se si do ta paraqitni personazhin tuaj. Mirë po, nëse ende nuk e keni të tillë, atëherë idet janë të panumërta. Çmimet që i fituan filmat Kosova gjatë kësaj jave që po lëm pas, është çmim shumë i mirë, kjo është çmimi im i parë. Më shumë për jetën e aktorit Tom Hardy, si dhe më të rejat nga lëmija filmit. Mos haroni na shikoni këtë shtunë orën 18:30 minuta.